Merrem pak me vargjet. Zëm se jepet një varg 2 plus 4 plus 6 plus 8, do të thënë shtohet nga 2. Do të thënë kemi d barabartë me 2. Ky është një projekcion gjeometrik. Formula e projekcionit gjeometrik është a-ja barabartë me a1 që shëmzon në minus 1 d, ku a1 është kufiza e parë e vargut, rastin tonë. D-ja është api, atëherë llogarisim sa e kemi. A-ja është barabartë me kufiza e parë që është plus në minus 1d. Zvendësojmë në vend të a1-shit kemi 2, dhe në vend të d-s kemi, atëherë na doli 2n. Atëherë për i të ndryshme që ne do kemi, do jetë barabartë me 2 Pra kështu gjenden të gjitha llogarit. Atëherë shikojmë pak blok skemën. Atëherë në blok skem ka vendosur nën, shumën e ka marrë 0 dhe vlera fillestare e i-s është 1. Dhe momenti që kam, duhet të gjej shuma barabartë me shuma plus 2i. Afishoj 2i-n dhe më pas i-ja ka përshkuar tek i-ja gjithmonë do jetë me vogël dhe barabartë se n. Pra do vazhdoj. Momentin që ato do bëhet më e madhe, ka për të dalë dhe do afishohet shuma. Atëherë programojmë këtë në C++. Kam dhënë dy variabla, i-n dhe n-n. I-ja do jetë indeksi, pra i pari, i dyti, i treti, kurse n-ja është numri i kufizave deri sa do shkosh. Atëherë me një cout po jap komentin dhe me in po fus këto sira. Atëherë po deklaroj edhe shumën dhe po marr shumën fillestare pa marr 0. Pra vlera fillestare e shumës do jetë 0. Po nisin cikël for dhe po ja marr vlerën fillestare 1 dhe i-ja do jetë më e vogël barabartë se n-ja. Dhe i++. I++ do të thotë që i-n shtohet gjithmonë nga 1. Atëherë po hap një klap prushe, një begin dhe end, dhe shuma është e barabartë me shuma. Atëherë po afishoj fillim fare. Afishoj 2-shin, 4-ën. Atëherë po të shikosh aty, pra për 2 herë 1 më jep 2-shin, 2 herë 2 më jep 4-ën. Domethënë për i të ndryshëm ai të më gjeneron numrin. Ja po jap 9. Po të shikoni është 2, 4, 8, 10, 12. Më duhet të lë një hapësirë aty. Atëherë, për të lënë një hapësirë, shtoj mos barazimet dhe hap thonjzat. Pra hap thonjzat dhe vendos midis thonjzave vendos një space, një hapësirë. Po jap run. Dhe po, shikoj. Po nëse unë dua të vendos pluset, atëherë vendos tek pjesa e hapësirës, vendos hapësirë dhe vendos plusin në mes. Po të shikoni, po të jap 9, më doli plus. Domethënë, okay. Në momentin që unë futem këtu, unë jam në gjendje të gjej për i të ndryshme këtu brenda, mund të gjej edhe shumën e saj. Domethënë që të jetë 0 plus 2. Pastaj shuma do vej 2. Pastaj do jetë 2 plus 4. Po të shikoni, atëherë po i jap run. Kjo e gjen shumën, por nuk e afishon. Atëherë për të afishuar, më duhet të afishoj poshtë klapës zjarrpërushe. Atëherë them cout shuma. Pra komenti është thjesht koment. Baras, mbyll thonjzën, është komenti. Dhe këtu afishoj shumën, por shumën siç e kam shkruar lart. Domethënë pa asnjë gabim. Nëse aty e kam më të mëdha dhe aty ta shkruaj më të mëdha. Ja, po të shikoni. Po të shikoni më kanë dalë në një rresht. Atëherë më duhet të bëj një në fund aty bëj një cout dhe end line, pra të më kaloj në fund të rreshtit. Atëherë për 9 çfarë dosh me 6? Po të shikoni më afishoj 6 numra, dhe më gjeti shumën e saj. Mirëpafshim.